Ore, kujt i thonë njerëz këta, baba? Pa merak, Xhaxhi Andrea. Ashtu, ha? E po rrofsh, i kam. Fal se hyra kështu zhyt, para të speta kur t'i kemi. Ec, vazhdo, sipas kanunit ortimik, qe ku e ke fishekun e pajës. Që është kjo? Që është kjo plë? Bëllet? I don't know, nuk e di, bab, nuk e di. Se nuk gjenë më vla, më të nga me, me filmin teke ta. Unë jam Liam Nelson. Po qa po thu, man, oh, dad, shqiptarët janë ato që vrasin e presin, kanë kodet pashkrume për besën me zvedit, me dashni të fort lidhun për djepi. Kanë qikat forta që din me dhanë dashni për mikun, për hasmin kur shkel në Shqipni. Shqiptari s'është ai që ti ke pa në filmin Taken, shqiptari është ai që kur ke hall ta fal zemër. Shqiptari është ai që qan për hallin tënd, kur gjithë bota pa shpirt të kanë vënë ndër këmbë. Leni bab ojnat se meritojnë. Jepu shqiptarëve ato që e kërkojnë. Krashku, Krishku.